nga vota referendare, sot ka qenë vetë doktor Berisha, ai që ka marrë në shqyrtim para shtypit vretjet e Partisë Demokratike ndaj projekt kushtetutës. Si pas ti, intervista e konstitucionalistit La Pergola dhe në mbrëmë në televizionin shqiptar, tregoi qarta se Komisioni Venecias ka shqyrtuar vetëm projektin e paraqitur në fillim dhe jo ndryshimet e më pastajme. Më pas, Berisha theksoi se në parlament janë ndryshuar gjithsej 53 nene, ndër të cilat përfshihen ato të simboleve kombëtare, të drejtave dhe lirive të njeriut, të pronës, fesë e tjerë. Pasi përmendi edhe njëherë firmën e 36 vendeve që ja hodhën poshtë projektin socialist në konferencën e demokristianëve europian në Madrid, Berisha theksoi se jetgjatësia e kushtetutës do të përkojë me jetgjatësinë e vetë qeverisë në fuqi. Ndërkohë, Kreu Demokrat pranoi edhe gabimet që janë bërë nga partia për mos përcjelljen sa duhet tek njerëzit të tmetave të kushtetutës. Sot pasdite, në përfundim të fushatës referendare, disa nga krerët e Partisë Demokratike zhvilluan një takim me zgjedhësit e zonës 50 në kryeqytet. Ndër të tjera, ata sqaruan thirrjen e tyre, me të cilën i kërkojnë elektoratit të mos votojnë në referendumin e së dielës.